le të themi që s'ka asnjë gjë të tillë. Por nga pikpamja ngushtësisht formale e kodit të procedurës, ne sot pam majën e asaj që ka ndodh ditë mbas dite me, me me me, shumicën e qytetarëve shqiptar, të cilët mbi bazën e një dyshimi qoftë ky dhe i arsyeshëm, i plasin në burg dhe i harrojnë atje si mbetje të shoqërisë, si mbetje njerëzore të cilat nuk i duan. A e dini që pak nga pak, pak nga pak, nga viti i largët 1991 e deri më sot, po bëhet gati gjusë milioni numri shqiptarve të cilët kanë provuar qelit e burgut, është një shifër e frikshme, e ekstreme, Ilir Meta ka mundësin që të dalë në kamera, i lirë ka me ta ka, ka, ka një parti, ka një parti e cila e beson verbrisht e ndjek e mbronë, Ka njërës të cilët flasin pro apo kundër ku ti, ndërkoj që për këta armat të jërë zakon shpe njërës, me së cilëve ka të banditë, ka të kriminellë, ka dhe njërës që i kanë merituar e të, për ka dhe fakir të cilët i kanë provuar prangat pikërish për shkak të mentalitetit represiv e gërsis naturale që ka shokërije që shqiptare, mungesës e empatisë dhe të mëshirës, dhe mbi të gjitha shkeljes se njerit prej parimeve më thelbësore që afron një rësprudenca që është parimi i shenjë i prezumimit të pafajsis. Për që të të rju shkua dherit të akti të masa e siguris ja, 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 e komunikuar për zotin meta, unë isha ende të ka jo që nuk mund të qua mbas, thelbës ekstrakt, por shpamja e parë që në pamë ditë në djeshtë. Për që të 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 ju thash dhjetra dhe po shkojnë qindra mira fate shqiptarës të cilët mund të ishin krejtësish në do të shikoni qindra mira, drama e, njerëzore dhe familjare, të cilat janë të heshtura dhe askush nuk i ka dhe në Po gjithës se ju e në ndërgjeshëm që nuk mund të këtë shënjën e barazimit një tijë, ishë president republike, një kretar partije, ishë krye minister, ishë funksionar e lartë me këtë kondigjen njërzish ndoshta, ndoshta për të një pofliste për drecit një drecit më kërë. shtë duke perifrazuar komunistët e djeshëm që thoshin do të ishin të parët në sakrifica, politikanët e sotëm të cilat gjithashtu kanë marë shumë herë më tepër se sa kanë dhe, në të gjitha rethanët. Cili do prej tyre, do do të duhet ishin të parët edhe në dëndin e logarisë. Dhe kjo është thelbësore. bësore. Shikone, Shqipëria është në një moment kyqë të saj. është një lojë si kjo shishje që ndodhe të tu në, në buzë të tavolinë suaj. Nëse bie, thyët, dhe si kundër thonë mund të shkojë dhe tërsë, po të ishte me alkohol duhet të i dhe i Nëse vjetë këtu, është një diska që shuan një etje shumë të gjatë. Po, por nuk jemi kemi fare dhe as pak të pyetja e të dërit apo jo logari. Të një, të një. Pra, përteja saj që demonstrojët në rrugë, në mesë trafikut, mes burisë të makinave dhe syve të habitur të shqiptarve, thejnë për problemit besoj se është gjetëk. Dhe këtu, nëse ju do më lejoni më pas, do t'ju rëfej edhe pse kuj rast, e kanë darë edhe njëherë opinionin për gjysëm, dhe kanë zjerë më në pas se kur, atë që sërish në studion të uaj e kemi diskutuar ama vite më parë, hefshëm shumë, atë që quet jurisprudencë populore, një jurisprudencë folklorike, e cila e, kur turma, e, jo në kuptimin e keqë të fjales, e jep drejtësi. Një lojë si në Koloseum, dikur në Romë në Lashtë, kur para se të ngrin të gishtin, apo të ullët e poshtë për andori, për fatin e gladiatorit, ishte brori ma e turmë si vendose për jetën apo për vdekin e ti. Do të kemi shansë të diskutoj më gjezë, zoti Sulo, koraca publike që do të mund të mbronte dhe të evitonte nga një momentum i tilë, para syve të publikut në një rrugë ish presidentin e Republikës, mungoi sepse individi në fjalë subjekt i kësaj mase sigurie ishte Ilir Meta dhe duhej apo sepse funksionarët të këtij kalibri nuk e kanë më në Shqipëri këtë korrac mbrojtëse. Po mirësh mos ta kishin gjithë. Nuk do të ishin dakord. O njësoj për gjithë. Po nëse kemi parë se si ishte arrestuar Lefter Koka. Nëse kemi parë si se kemi parë si ishte arrestuar Ilir Beqa asë uh, Alqi Blako. Mm? Edhe dje, Jurgis Qyrben e në nëzorën dje, e, dje, e jurgis pamësot. Jurgis dje e kanë zjerë, po kanë zjerë nga hyrja e godinës, nga dera e hyrjes e godinës policis, deri te, te të shkallë dhe brëndshmet, du me dhënë të hyrje e godinës. Përte, të ishte një fragment i shkurëtër, në fakt pasi u bëjnë një sfit publike autoriteteve për shëqërimin e Qyrbes. Në kashë. A duk për mua, Arestimi Lirmetës ka qenë i kërkuar në atë vënd dhe në atë mënyrë që të tregohet se këj politikan këtë fund meriton, sepse ministri sot ka thënë që kush nga opinionistët garantonte se një vënd tjetër nuk do të kishim reagim të njëjtë, Mi Ministri Brënë që mirë të flasë me pyëtje prej opinionisti dhe prej editorialisti ose prej publicisti. për panele televizive e për analistët? Por, po e hymë këtë debat në distancë, në kuptimin me etikën e nevojshme. Nuk e dimë, vërtet. Po këtë e dimë. Qa do garantoj? Këtë e pamë që farështë. Këtë e pamë që farështë. Farësht. Kjo është ta nëzirësh në publikë, ta të zvarë, vetja edhe është turmave. Sot një detyr këtër... e kërkuar për të realizuar kësi soj, thët ju. Dhe të këtë, jemi këtër... koncis edhe këtër... për hirtë të publikut. Detyr e vën prej kujt, prej spakut, prej policisë shtetit. Kjo është pjët jama. Këtë, pjët jama thëllëpsore është, këtë e ka bërë rama, për një se një <clears throat> një personaj, një figur kemi që ka gjitha, ka shumicën, shumicën e pushteteve, një ishulli vogl ka mbetur pa që është në pushtetit i Rama dhe e më pasoj Ministeri i Brendshme e Policia pospak BKO-ja që del prej Kosovës prej kufirit Kosovës të Kosovës deri te kthesa e Kamzës